Përshëndetjen zënës të dashur, po takojmë sërish për lëndën e biologjisë së klasës së 9 dhe njësia mësimore për sot është toksikomania. Me toksikomani kuptojmë të gjitha format e varshmërisë së vullneshme të njeriut nga substancat helmuese, qofshin ato naturale apo artificiale. Stabiliteti nervor dhe fizik i toksikomanit, pra njeriut që konsumon toksin, nuk mund të harrihet pa një dozë të caktuar të helmit në gjak. Prej toksikomanive më të përhapura dhe më bashkohore janë alkoolizmi, nikotinizmi dhe narkomania. Të tri këto toksikomani kanë efekte negative, sikurse për individin, ashtu edhe për shoqërinë. Në vazhdim do të njihemi për të veçoritë të secilës prej këtyre toksikomanive. Pra, alkoholizmi është sëmundje e vashmërisë së organizmit për alkohol. Zakonisht fillon me konsumim normal të pijeve alkoholike, të cilat në shikim të parë duke sikur e relaksojnë, e qetësojnë pra problemet psikike dhe sociale të njeriu që konsumon alkohol. Mirë po, me kalimin e kohës, për relaksim nevojit në doza gjithnjë e më të mëdha të alkoholit. Dhe pasojat përfundimtare janë të rënda që shpesh përfundojnë edhe me vdekje. Alkoholi shkakton çrregullime psikike dhe dëmton shumë organe. Pra, një person i alkoolizuar e dëmton trurin, zemrën, mëlçinë, lukthin, gjakun, pankreasin, zorët dhe organet gjinitale. Pra, po e vreni se ku veprojnë efektet negative të alkoholizmit. Alkoolistët janë bare rënd për familjen dhe shoqërinë, sepse ata nuk janë të disiplinuar në punë, keq trajtojnë familjarët, kanë prirje për dhunë, bëjnë vrasje dhe vetvrasje. Zakonisht, alkoholin e konsumojnë njerëzit që kanë probleme jetësore dhe nuk kanë forcë për t'i përballuar ato. Prandaj, për shërimin e alkoolizmit fillimisht duhet të evitojnë shkaqet e pastaj të mirën masat mjekësore. Vazhdoj me nikotinizmin. Pra, konsumimi i duhanit e rrezikon shëndetin dhe shkurton jetën. Kjo vlen për duhangjit aktiv. Por edhe jo duhangjit, nëse ndodhen në një dhomë të tymosur, helmohen njëjtë sikur ta kishin pirë çdo të tretën cigare. Tymi i duhanit përmban më tepër se 1400 substanca të ndryshme, ku më të helmueshme janë: nikotina, irrituesit bronkial, oksidet e karbonit dhe katrani. Nikotina pra është helm për sistemin nervor, për zemrën, për mushkërit dhe enët e gjakut. Siç po e shihni në figurë, pra janë paraqitur mushkërit e njerëzit, ku në këtë anë janë mushkërit e shëndosha, pra tek një person i cili nuk e konsumon duhanin, dhe në anën tjetër, pra siç po e shihni, kanë marrë ngjyrë të zezë mushkërit tek duhangji, pra tek persona që konsumojnë duhanin. Në vazhdim kemi ngacmuesit bronkial. Për shembull, fenolët e rrisin lirimin e jargëve dhe shfaqjen e bronhitisit. Pastaj monoksidi i karbonit. Ka afinitet që 200 herë më lehtë të lidhet për hemoglobin se sa oksigjeni, dhe në këtë rast pra zvoglohet sasia e oksigjenit në gjak. Pastaj katroni. Katronet dhe bashkëdyzimet e ti grumbullohen në epitelin e rrugve të frymarjes dhe në mushkëri, dhe pra i dëmtojnë intet dhe mund të shkaktojnë edhe kancerin. Çdo cigare e pirë e shkurton jetën për 14 minuta. Kurse njeriu që është afër duhangjit e nuk e pinë duhanin, pra i shkurtohet jeta për 5 minuta. Duhanpirësit shumë shpesh vuajnë nga sëmundjet e gjakut, të zemrës, si dhe më shpesh e përjetojnë pikën në tru. Dhe më të ndjeshmet në duhan janë fëmijët dhe gratë shtatzëna. Qëfar masa duhet të marrim për të evituar nikotinizmin? Pra, fillimisht duhet edukimi me kohë i popullatës për të njohur pasojat e duhanit për shëndetin e njeriut. Pastaj vjen sensibilizimi i opinionit për të bërë presion tek komponentët në favor të ndalimit të pirjes së duhanit, posaçërisht në vendet publike dhe në lokale të punës. Kur kjo edhe në vendin ton fatmirësisht pra aplikohet, pra bëhet ndalohet pirja duhanit në ambiente të mbyllura, pra në lokale dhe në restorane të ndryshme. Me ligj është e rregulluar se deri në cilën moshë të rinjet nuk guxojnë të përdorin duhanin.
Gjithashtu, shteti duhet të kontrolloj prodhimin dhe shitjen e duhanit. Dhe në çdo pako të duhanit, prodhuesit e tyre janë të obliguar që me shonja të dukshme të shkruajnë duhani rrezikon seriozisht shëndetin, si dhe sasinë e katranit dhe nikotinës që përmban duhani. Pra si shpërshenim një figurë, kjo është një shembull e një pakoje të cigares. Pra duhani dëmton rënd shëndetin. Vazhdoj me toksikomaninë e tretë apo narkomania, e cila është bashmëria nga droga. Narkotikët, si që janë marihuana, hashashi, heroina, LSD-ja, morfina, ekstaza dhe substanca të tjera kimike, shkaktojnë dehje në organizmin e njerëzit. Dhe marrja e drogave në fillim e shkakton një ndjenjë qetësie dhe harrese për problemet jetësore. Kësaj kënaqësie të përkohshme dhe të rreme kryesisht i qasen ata njerëz të rinj që duan të largohen nga bota reale dhe nga problemet jetësore siç mund të jenë më suksesi në shkollë, më suksesi në punë, në dashuri dhe mungesa e kuptimit dhe qëllimit për jetën. Çfarë efekte kanë narkotikët? Efektet e narkotikëve në organizmin e njeriut janë të lloj-llojshme dhe varet nga lloji i drogës. Pra si që përmendëm edhe më parë kemi disa lloje të drogave. Dhe këto efektet e narkotikëve i klasifikojmë në tri lloje. Pra i kemi fillimisht efektet afat shkurtra, pastaj afat mesme dhe ato afat gjata. Në fillim, pra, efektet afat shkurtra janë shprehen me një farë mënyre me disponim momental, pas të cilit pason zhgënjimi, pengesa në frymarrje dhe rritja e shtypjes së gjakut. Efektet afat mesme manifestohen me dukurinë e tolerancës ndaj drogës. Kjo do të thotë se për të arritur të njëjtin efekt që e fiton në fillim, duhet të konsumohet dozë gjithnjë e më e madhe e drogës. Pastaj vijnë në fund efektet afat gjata, të cilat për organizmin janë shumë të rënda dhe nga kjo gjendje vështirë mund të dilet, sepse në këtë fazë pra shfaqen krizat psikike dhe ato fizike. Ndikimi i drogave në sistemin nervor. Droga e dëmton rënd sistemin nervor dhe organet e rëndësishme për jetë, gjë që ka për dhe pasoj në shumicën e rasteve vdekje në hershme. Për nga efekti në sistemin nervor që ndrorë drogat ndohen në droga me efekt stimulues, droga me efekt deprimues apo depresive dhe droga me veçori halucinogjene. Ndërsa në aspektin juridik, drogat i ndojmë në ato legale dhe në ato ilegale. Legale janë kafeina, pra e cila ndodhet në kafe, teina e cila ndodhet në qaj, nikotina e cila ndodhet në duhan, pra në cigare dhe alkoholi. Ndërsa ilegale janë morfina, hashashi, marihuana, kokaina, LSD-ja dhe ekstazet. Në fund, shërimi nga drogat është një proces mjaft afatgjatë dhe është shumë i komplikuar, edhe kryet në institucionet të posaçme mjekësore. Në këtë figurë, pra, kemi paraqitur disa lloje të drogave që shkaktojnë vargshmëri. Pra, në këtë anë, siç po e shihni, pra, janë drogat ilegale, dhe në anën tjetër janë paraqitur, pra, drogat legale, siç po e shihni, alkoholi, kafeja, çaji e të tjera. Detyrë shtëpie. Detyrë shtëpie keni të i përgjigjeni këtyre pyetjeve. Në pyetjen e parë, çka nënkuptoni me toksikomani? Pyetja e dytë, listoni disa nga efektet negative të alkoholit. Pyetja e tretë, sqaroni pse rrezikohen duhangjit pasiv. Pyetja e katërt, emërtoni substancat helmuese të tymit të duhanit. Dhe në fund, pyetja e pestë, kush bën pjesë në drogat legale dhe ilegale? Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim. We'll be right back.